Me agronom Samiun, shkojmë të prekim gjurmët të punës së bujkut dhe fremerit të vogël Celim Gjuzi, me banim në një kodrim të mbushur me gjelbrim. Sot ditë e bukur vjeshte, si që thamë Sami, dhe tani doli dili, unë e hoqa faktikisht të gjagoven të në time, sepse ngrohu moti. Por, në sjell ti në një shtëpi shumë të bukur vërtet, dhe ngjitur me shtëpinë një ulli i vjetër, një ulli i lashtë, që do të thotë që këtu jemi në një familje të traditës së Bërzitës, të traditës së Tiranës, besoj. Si jeni, zotëri? Mirë, mirë se erë. Është kamera misioni Veri Juk, tani që vjen në mjedisët e shtëpisë uaj. Sa të bukur e keni, ta gëzoni. Faleminderit, faleminderit. Po ka që bukur është edhe kopshi, me sa shikoj, eh? Pa, me punë, me mundime. Kohë e bukur, natyra e bukur dhe baqe e bukur. Edhe baqe e bukur, janë po. Janë tjekur të gjithë bukurit në këtë fshat të bukur. Selim, e dëshërova faktikisht një takim me një femër të vogël këtu nga Bërzita dhe jam këtu në lagjen e Gjuzës, siç më thotë edhe miku juaj. Edhe Samiu. Afër nesh një ulli. Një ulli dhe me sa dim është në traditën e familjeve të Bërzitës dhe gjithë Tiranës, të fshatarëve të Tiranës, mbajtja e ullive. Apo patjetër, patjetër. Trashëgohet ulli këtu në Bërzitë. Trashëgohet, ka që nga kohët e lashta, edhe ulli shekullor mund t'jenë, shumë vjeçar. Besoj se bujqësia është me bujqësi, me bujqësi, me bujqësi pak a shumë, me bujqësin. Po, dhe më thëmë bani ulli? Për, ulli, agrume. Po, keni shtuar të një dhe agrumet? Edhe agrumet kemi e agrumet që janë të një basko kësue, kjo është mandarin besoj? Po, mardarin, mardarin. Sa vjeçare mund të jetë, sa vjeçare është mandarina? Ja, 7-8 vjeçare, 10 vjeçare as nuk janë, jo. Se kanë qenë pemë tjera, kemi pasë hurmat, vjetër këtu. Pastaj e pam të arsyeshme për më mirë. A ecën mandarina këtu? Po, ecën, si, po si, ecën edhe në trege, ecën. Pemë e bukur është. Po, sigurisht që po, është vërtet estinës tani. Estinës është tani, jemi vërtet në vjesh, do vjetë e dimrë, do të sverë në kokrët. Po, po, po. Pastaj e ka bukurinë akoma dhe më të bukur. Ok, dhe të këthejmë pak të lutëm ullirit. Po. Kësaj peme, si që thamë ne, të lashtë, që është rritur këtu në Bërzitë për qindra vjetës. Qindra vjetës, po. Sa ulli keni, Selim? Unë, këtu kam ja 30-40 rojtë të vjetër. Sa të vjetër? Po, ku, gjyshtë, kata gjyshtë, ku e dim ne ku është... Pra qindra vjeqarë? Qindra vjeqarë, qindra vjeqarë. Pas ta kemi mbjell ullishtat të reja këtu, kemi shtuar, kam mbjell, bol, kam mbjell gati 7-8 rojtë anit të reja. Prap, i kam shtuar këtu. Bukur. A janë këto një bazë e mirë ekonomikë për familjen tuaj? Shumë, një bazë shumë e mirë, sigurojmë vajnë. Për sa për vetën tonë, nuk bëhet fjalë për tregtisës. Po nuk blejmë pak të në vajnë me forcat tonë. Pse jo? E sigurojmë gjatë gjithë vitin. Kemi siguruar bukën në vend ku i thoshin.